Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të nderuar të shikuesia, kur i takuam sërish në ciklin e emisioneve si të cili, sot do të trajtojmë një temë shumë të rëndësishme, si të cilëmi me jo muslimanët. Në fakt, tradita jonë kulturore, ajo shqiptare, është që ne bashkëjetojmë midis muslimanëve dhe jo muslimanëve ose ato të cilët i përkasin feve të tjera. Dhe për këtë ne të trajtojmë disa tematika dhe disa pyetje me Hoxhën e nderuar si gjithmonë Ahmet Kalaj. Mirë se erdhe Hoxhën e nderuar. Mirë se vjen. Hoxhën e nderuar, le ta nisim me pyetjen e parë. Cilat janë parimet bazë ose çfarë thot Kurani i shenjtë dhe tradita profetike për lidhjet e marrëdhënies të muslimanëve me jo muslimanët? Duke qenë se Islami është feja e Zotit e ardhur në tokë për mbar njerëzimin, normalisht do të parashikonte edhe këtë lloj situate pasi Islami erdhi për të ftuar njerëzit tek feja e Zotit, do të thotë që ka njerëz jo besimtar dhe njerëz besimtar. Për këtë arsye, do të thonë Kurani është i mbushur me mënyrën se si ne duhet të sillemi dhe mënyrën se si ne duhet të trajtojmë ata të cilët nuk besojnë. Po ta shohësh për në Kur'an, mënyra se si Allahu Xhelel Xhelaluhu e orienton të dërguarin e tij Muhammedin (s.a.w.) për të sjellë me jo besimtarët, është një raport shumë i ndjeshëm i faljes, i mëshirës, raporti drejtësisë, raport që, domethënë, ne të bëjmë shembull me jetën tonë, me sjelljen tonë që këta njerëz të kuptojnë mirësinë e Zotit, mëshirën e Zotit. Fakti që nuk imponohet feja me dhunë, fakti që njerëzit lihen të lirë, fakti që vetë Zoti i ka lënë këta njerëz të jetojnë, edhe pse nuk janë besimtarë, fakti që Zoti i ushqen, Zoti i furnizon, Zoti ia bën jetën mbarë, do të thotë se ekzistenca e tyre në këtë botë është një sprovë dhe një sfidë se sa ne do të jemi të aftë për t'u ofruar atyre Zotin në formë, pra në mënyrën më të mirë dhe më të bukur. Kështu që origjina në raportet tona me jo besimtarët, pavarësisht qofshin ato jo besimtarë pasues të një feje, do të thonë qiellore, apo jo besimtar me kuptimin pagan apo idhujtar, sepse do të thonë fjala jo besimtar në Islam nuk kupton dy gjëra, nuk kupton jo besimtarët me kuptimin e paganizmit, idhujtarisë, nuk kupton jo besimtar në kuptimin që nuk besojnë fare në Zot, apo besojnë Zot por nuk besojnë në fe, siç janë agnostikët, apo ato të cilët e mohojnë siç janë ateistët. Po përfshin edhe ata të cilët ndjekin një fe caktuar, po ajo fe faktikisht nuk është feja islame. Normalisht Islami bën dallim, pra nuk i trajton gjithë njësoj, pra ka dallim mes, le të themi, atyre që janë jo besimtarë, që nuk besojnë fare, me ata të cilët besojnë Zot, apo ata të cilët besojnë Zot, po bëjnë bie në idhujtari, dhe ata të cilët bëjnë Zot dhe nuk besojnë Zot, por nuk bie në idhujtari. Pra ka, desha them që Islami nuk i trajton gjithë njësoj. Ka një klasifikim të caktuar. Absolutisht ka një lloj klasifikimi, për shembull raportet tona me të ngrënin, me të pirin, raportet tona të martesës, domethënë ka dallim. Pra desha them që Islami ka parashikuar këtë lloj situate dhe domethënë në origjinë, me që pyetet cila është origjina në raportet tona me jo besimtarët, është paqja, mirëkuptimi, ftesa në rrugën e Zotit, pra t'i ftojmë në fe dhe në besim, mos imponimi me dhunë i fesë edhe i besimit dhe paraqitja e Islamit me shembullin më të mirë. Ky është raporti bazik në raport me jo besimtarët. Pastaj ka situata dhe rrethana të caktuara, po është vërtet që në situata dhe rrethana të caktuara ka sjellje tjetër. Pra sepse për shembull dikush për shembull thotë, "Ora, po s'na flitni ju neve kështu për Islamin, ndërkohë që ne gjejmë aty në Kur'an luftë, gjejmë aty në Kur'an për shembull, themi këto janë situata të përjashtuara ose situata të cilat janë rrethana të veçanta, pra nuk është origjina. Ligji i luftës që ka çdo kushtetutë në fakt, ku një shtet sulmon një shtet tjetër, çdo shtet ka detyrimin për të mbrojtur. Po, unë thash vetëm Islami... unë thash vetëm të thjesht mos thuat që dëgjose sikur po fshehim diçka. Ajo është gjë tjetër, është situatë tjetër dhe rrethan tjetër, ndërsa origjina la yanhakumullahu anil ladhin lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Thot Zoti nuk e ndalon juve që të sillni mirë dhe me drejtësi me ata jo besimtarë të cilët nuk ju kanë luftuar dhe nuk ju kanë, domethënë, nxjerr nga shtëpia tuaja, pra me kuptimin përderisa sillja e tyre është korrekte, sillja e jon duhet të jetë dy herë korrekte nga si me ata. Pastaj ne kemi jetën e pejgamberit alayhis salam, një jetë e mbushur me, le të themi, me takime me jo besimtarët, qofshin këto pagan,
si ka qenë sjellja e pejgamberit alayhis salam, qofshin këto hebrejtë e Medinës, si ka qenë sjellja e pejgamberit alayhis salam, qoftë ky le të themi delegacion i fisit në Xhran, pra ishte një delegacion prej 40 burrash të krishterë të ardhur nga Nexhrani tek pejgamberi Islam, si ishte sjellja e pejgamberit alayhis salam. Kështu që domethënë origjina në raportet tona me jo besimtarët është një falje, mëshirim, dhënja e alternativës, dhënja e alternativës islame, jo imponim dhe korrektësi. U gjendërojë, ju paka shumë folit për parimet bazë, po cilat janë ato tekset të cilat ngrien këto parimet bazë, pra tekset nga Kurani dhe nga Suneti, a ka disa tekset veçanta në një? Absolutisht, për shemë thot Zotin Kuran, la i krahe fit din, feja nuk bëhet me imponim. Zoti i madh i thot të dërguarit të tij Muhamedi alayhis salam, fa'fu wasfa, fali dhe toleroj, fali edhe toleroj. Zoti thot në Kur'an, ud'u ila sabili rabbika bil hikmeti wal mau'izati al hasanati wajadilhum bil lati hi ahsan, thirr në rrugën e Zotit tënd me urtësi, me këshillën e mirë dhe debato në formën më të mirë. I madh i Zot Allahu xhelaluhu për shemb thot në Kur'an, kur flet për ushqimin e iftarëve të librit, wa ta'amu alladhina utul kitabe hilul lakum, dhe ushqimi i iftarëve të librit është halal për ju. Wal muhsanatu min nisa wal muhsanat min alladhina utul kitab, po gjithashtu femrat e ndershme nga iftarët e librit. Pra të gjitha këto që unë i përmenda, le të themi në pikat përgjithshme, faktikisht pra kanë argument nga libri i Zotit, siç ishin ajetet, po edhe nga tradita e pejgamberit alayhisalatu wassalam. Për shembull, në Medinë, nëse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hebrejt e ftonin për një drek ose për një darkë, i përgjigje, madje në një rast e kanë helmuar sepse u ftua, le të themi, në një drek. Pra nuk e refuzoi drekën se këta janë hebrej. Absolutisht ju shkoi për drek, domethënë madje ka ndruar jetë edhe parsmoria e të dërguarit sallallahu alajhi wasallam, domethënë ka ndruar jetë i dërguar Allahut sallallahu alajhi wasallam dhe si më thon kishte marr një borxh nga një hebre i Medinës, domethënë jo se kishte nevojë, po thjesht për treguar mesazhin. Mesazhi është që ne ofrojmë paqe dhe ne ofrojmë korrektësi. Pra ne e ofrojmë atë që kemi dhe e lem njeriun të lirë për ta pranuar atë apo për të mos e pranuar. Mirë, po ne themi që kjo është alternativa jonë, dhe nuk ka alternativë tjetër të saktë përveç kësaj. Pastaj pala tjetër është e lirë për të menduar, dhe unë përmenda pak më herët rastin e fisit në Xhran, pra 40 burra në delegacion erdhën për të debatuar me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, kanë qëndruar në Medinë 3 ditë 3 natë dhe asnjëri prej tyre nuk u bë musliman. Dhe domethënë ata jetuan edhe si u ndodhi asgjë. Pavarësisht se ky fis dhe ky popull më vonë, pra mbas vdekjes profetit alayhis salam, janë bërë të gjithë musliman, mirëpo nuk u bën musliman me pejgamberin alayhis salam. Pra kjo do të thotë që Islami këtë pjesën e ofertës e ka shumë të rëndësishme dhe bindja nuk mund të vijë nëse nuk është e natyrshme dhe nëse nuk buron nga njeriu. Pra, nëse e zëjmë se dikush e pranon Islamin me dhunë, në momentin që ai nuk e ka bindje të bërshme, nuk bën dobi. Në momentin më të parë që atij do t'i jepet mundësia, prapë do dalë nga feja dhe besimi. Po prapë tek Zoti nuk i bën dobi në botën tjetër, nëse ai është i futur në dhunë me dhunë në fe. Pra nuk ekziston. Pra shpata e Islamit nuk është dhunë, apo është sjellja e mirë. Shpata e Islamit është mëshira, shpata e Islamit është shkenca dhe dija, shpata e Islamit është mirëkuptimi, shpata e Islamit është qetësia, siguria. Pra nuk ka dhunë, sepse dhuna nuk quhet më Islam. Pra personi nuk e ka bërë me dëshirë, dhe në momentin që nuk e bën me dëshirë, spranohet. Megjithëse ne kemi një lloj bashkëtese, po e quaj unë në Shqipëri. Do të thonë, si e trajton Islami këtë lloj bashkëtese? Pra, çfarë rregullash ka në lidhje me këtë bashkëtesë dhe kur kjo bashkëtesë kalon kufit e ose parimet islame dhe siç ndodh ndryshe me disa njerëz për shkak që në vend të bashkëtojnë, ato kalojnë në një lloj forme tjetër e cila mund të konsiderohet dhe ndaluar në Islam. Atëherë, bashkëtesa ose të jetosh në harmoni me fedë me të tjerët, me besimet e tjera, me besimtarët e feve dhe besimet e tjera është diçka e kërkuar në Islam. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati ahsan.
mos debatoni me i thtarët e librit, vetëm se në mënyrën dhe në formën më të mirë, pra thot Zotin Kur'an, pra porosia e Zotit, si më përna thot Zotit, me këta duhet keni shumë kujdes, pra sepse i keni më afër se çdo kusht tjetër. Për këtë arsye pejgamberi thosë, kur e dërgoi Muadhin, radiallahu anhu, në Jemen, i tha, ti po shkon tek një popull që nuk janë si tjerët, janë i thtarë të librit, nuk janë pagan, nuk janë idhujtar, janë i thtarë të librit. Para gjëja e parë nisë me Zotin, me profetin alayhis salam, pastaj me namaz dhe kështu me radhë. Pra, kjo lloj le të themi tolerancë, që ta quajmë kështu, apo harmonia, apo bashkëtese, buron sepse Zoti neve na obligon një gjë të tillë. Se unë e thash edhe në fillim, pra qëllimi është dikush nëse bëhet musliman të bëhet me bindje, jo të bëhet për arsye të tjera. Për këtë arsye është kushtuar rëndësishëm kësaj pjese. Dakord, atëherë bashkëtesa, të jetuarit bashkë, të jetuarit në harmoni është ajo që kërkon feja prej nesh, korrektësia kështu me radhë. Mirë po, siç përmend edhe ju pak, ka njerëz që bëjnë nga bashkëtesa kalojnë në unifikim fetar. Jo, në kolektes, pra duan ta bëjnë koktejl këtë punë. Dgjo, ti jetosh mirë me dikë tjetër nuk do të thotë që të përzihesh në fenë e tij apo të përzihet ai në fenë tënde. Si të apo të përzihesh adhurimet. Di në kum u lihet din. Po, pra apo të përzihen adhurimet. Pra, siç e tha Gjergj Fishta, kemi Bajram dhe Pashk, shqiptarinë e kemi bashk. Pra Bajramin e kanë muslimanët, Pashkën i kanë të krishterët, ndërsa shqiptarinë e kemi bashk. Pra me kuptimin gjithë se cili ka fenë e ti dhe besimin e ti, si që tha Zotin Kuran, lekum dinukum o li e din, ju keni fenë tuaj dhe besimin tuaj që i përmbajnë, unë kam fenë time dhe besimin tim që i përmbahem. Pra gjithë se cili që ndronë në të vetën, kjo nuk do thot t'i përzijem, kjo nuk do thot t'i miksojmë, kjo nuk do thot të bëjmë një model të ri, që se ka asë ekziston asë kund, dhe ne t'japim një model të ri të feve, të bëjmë një unifikim, të bëjmë një miksim, të bëjmë një... Nuk mundesh, sepse gjithë se cili ka specifikat e veçanta që bjen ndesh me thelbin dhe specifikat e tëndës. E nësishme e që duke filluar, një jo muslimani mos dëmtohet fizikisht, mos ofendosh, mos... Pra, mos i cilësh dëm, mos ta presësh mbes, cilësh mirë me të, dhe më thënë gjithë edukata, sjellje mirë, gjitha këto le të themi nuk kanë punë me fen dhe me besimin, por nuk ka pse të kaloj situata apo të eskaloj në përzierjet si më thënë në përzierjet e riteve. Ky është problemi më i madh, pra dikush në emër të harmonisë apo të bashkëtesës do të përzihet në ritet e tjetrit. Përzierja në ritet e tjetrit është e ndaluar në Islam. Edhe përzierja e tyre në ritet tona është ndaluar për ne dhe për ata, dhe përzierja jonë në ritet e tyre është ndaluar për ne dhe për ata njëkohësisht. Sepse gjithë se cili ka specifikën e vetë, ora thënë troqë, pse edhe tjetër në siklet, nërkohë që aji do të bëjt diçka që nuk e beson, pse e dhunon psikikisht. Pra aji është i detyruar bëjt diçka që aji nuk e beson, dhe ti do të thuash diçka hipokrite, se ti nuk e beson. Si mund të bësh ti një vepër apo diçka që je hipokrit, aktrim. Pra njëri që është besimtar, Zot nuk mund të jetë aktor. Sepse ne kemi raportet, duhet të kemi shumë të pastra dhe me Zotin, sinqert, apo edhe me njerëzit, me njëri tjetrin, pa mos bëjmë ne hipokritin, sikur s'ka ndodhur asë gjë, më Zotin ti ke atë të tëmë, unë kam timin, ndërkohë që ne në jetë, në komunikim, në fëqinësi, në sfida, në strese, në fatkesi, në të mira, jemi bashkë, por këtë ideja, si me thënë me u bë më liberal se liberalët, kjo s'është, nuk, në më thonë, është diçka që shkon edhe është diçka që as letemi ata tjerët nuk e kanë qef edhe ata nuk e duan me drejt. Hoxhë nderuar, ju paga shumë e trajtua edhe në fillim, që jo muslimanën ndahen në dy pjesë, pra ato të cilët janë idhujtar ose ateist, dhe ato të cilët janë pasues të librit që quhen pra hebrej dhe krishterët. Si e përcakton Islami tani në marrëdhënien midis këtyre, në çështjet e tregtisë, në çështjet e martesës, ka një përcaktim veçantë për këto si grup dhe pse konsiderohet grupi veçantë ehli kitabët ose pasuesit e librit krishterë dhe hebrejt ndryshe nga idhujtarët? Normalisht që do të nuk mund të jenë njësoj dhe nuk janë njësoj, sepse
kemi parime dhe shumë gjëra që neve në bashkojnë me iftarët e librit nga asim me të tjerët. Për këta arsye ushqimi i tyre, për këta arsye martesa prej tyre, për këta arsye mënyra se si islami i trajton, nëse le themi fuqia do të ishte e muslimanëve në një vend, është krejt ndryshe në raport me idhujtarët apo me ata cilët nuk besojnë fare, të më thonë që nuk e kanë besimin sot. Për këta arsye dhe Zoti ju drejtohet shumë herë në Kur'an, kul ja ahlel kitabi, ta alo ila krimet në sewa, në bejnë në obi. Thuaj, o i tarët e librit, e jani gjejmë diçka që të nabashkoj gjithve bashkë, të besojmë Zotin një të vetëm, dhe mos të bëjmë ati i dhujtari, pra mos të besojmë Zotin një të vetëm, ashtu si gjithuat, pra, dhe mos të i ofrojmë ati, apo mos të i shoqërojmë ati askën dhe asgjë. Mos të i konsiderojmë njerëzit si Zota, përveç Allahut. Pra, Kurani, Islami, vazhdimisht, këtë më thonë, mënyra se si i ka trajtuar është krit e veçantë. Për këtë arsye edhe Islami në ligjet e veta, në rregullat e veta ka bërë një trajtesë të veçantë. Për këtë arsye ata mund të jetojnë në shtetin Islam të qetë me besimin e tyre, me fenë e tyre, me normat e tyre, me kanonet e tyre. Pra dhe domethënë janë të lirë në besimin e tyre. Pra për këtë arsye domethënë për shembull le të themi në mish. Kur themi në mish e halal për shembull, duhet plotësoj disa kritere mishi halal. Një nga kriteret që duhet plotësoj mishi halal është thersi. Thersi duhet të jetë musliman ose i thari i librit. Pra, ose i krishter ose hebre. Nëse thersi duhet të ishte për shkak një ateist ose një agnostik ose një idhujtar pagan, ai lloj mishi nuk hahet. Në momentin që e therr një musliman ose një i thari i librit, atëherë ky mish konsiderohet halal, pra urdhërohet dallimi. Për shkak neve na lejohet që të martohet, pra një musliman i lejohet të martohet me një vajzë i thare të librit, ndërkohë që nuk i lejohet një muslimani të martohet me një pagane ose i dhujtare. Po mirë, si mund të martohet muslimani me një i thare të librit ndërkohë që ajo ka fe tjetër, do të thonë lejohet fetarisht, pra nuk është kusht që patjetër ajo duhet të bërë muslimane, nëse ky arrin me sjelljen e tij, me edukatën e tij dhe me argumentat logjike, me argumentat fetare ta bindësh çështë tjetër, por nuk është kusht që martesa të quhet e saktë. Nërsa me një idhujtar nuk mund të martohet derisa ajo të kthehet në Islam, të bëhet muslimane dhe pastaj të martohen. Pra dallim mes dy rasteve. Kam një rast veçantë, domethënë Islami lejon që mashkulli musliman të martohet me një femër krishtere, ndërkohë nuk e lejon që i thare të librit, jo vetëm krishtere. Po, një i thare të librit, ndërkohë që nuk e lejon që një femër muslimane të martohet me një mashkull jo musliman ose i thare të librit. Kam pasur një rast të veçantë, domethënë një vajzë muslimane e cila ishte martuar me një të krishterë dhe familja e tani e detyronte që kjo të konvertohesh për shkak të fëmisë. Sepse nëse kjo nuk konvertohesh, atëherë këto nuk e pagëzoheshin, fëmin. Dhe ajo edhe agjeronte, ndërkohë ishte e panjohur nga dituritë islame në lidhje me rregullat, por cila është këshilla juaj ose urtësia e kësaj? Pse muslimani lejohet? Pse muslimani lejohet të martohet me një krishtere dhe muslimani nuk lejohet? Tani ky është një rast, ndërkohë që mund të ketë raste të tjera të ndryshme komplet që është lënë liri e plot vajzës të falet edhe të agjëroj edhe pse është martuar me një të krishterë ose ajo mund të jetë bërë se bëk që ajt pra mos të kapemi me rastet sepse rastet në nxjerrin neve nga rregulla. Rregulla thot, një musliman i lejohet martohet me një iftar të librit, një muslimane nuk i lejohet martohet me një iftar të librit. Po se ka pas një rast të tillë apo pra kjo është rregulla bas. Pra neve duhet të kemi parasysh se rregullat nuk është kusht patjetër t'ua gjejmë një arsye. Zoti e ka thënë dhe mbaroi historia, pavarësisht se normalisht që një nga arsyet le të themi është ajo që ju përmendët, dobësia e femrës për këtë si do të jetë problemi i fëmijëve më pas etj. Dhe nikahu në origjinë nuk është i saktë. Pra nikahu nuk është i vlefshëm. Në rastin e parë është nikah, në rastin e dytë nuk është nikah. Pra edhe sikur kjo të falet, nuk e pengojnë fare. Edhe sikur ta gjoj, ora edhe sikur ku dëgjon nuk bën asnjë nga haramet në familjen e bashkëshortit të saj, e bën fenë e saj pas ulësikleti, prap nuk lejo sepse nuk është bërë nikahu. Pra mos kapemi tek raste se ka ndodhur kjo gjë. Pra ideja është nuk lejo sepse nuk ka nikah. Mos ndoshta është kjo që Islami kërkon që çifti të harmonizoj besimin e njëri tjetrit, pra ku ka bajram dhe janë të dy musliman, ato e harmonizojnë me bukur festë. Mos ndarim tek arsye sepse ja thotë, po mirë pse nuk harmonizohet kjo rasti tjetër?
ndërkohë që vajza është e krishterë dhe nuk bën dot bajram. Pra nuk është ideja të kapimi tek rasti, ideja është që ne të kuptojmë se Islami e solli këtë sepse femra në momentin që është le të themi në pushtetin e burrit, hapësira e fëmijëve, hapësira e edukimit etj. Është në orientimin e mashkullit dhe të burrit, sepse kështu funksionojnë gjërat në Islam, dhe në momentin që do të ishte këtu matan, pra në krahun tjetër, hapësira e besimit, hapësira e fëmijëve, se si do të jetë, domethënë, se si do të jetë besimi i tyre etj. Dhe ajo që është shumë e rëndësishme nuk ka nikah. Pra këtu kemi të bëjmë me një le të themi kurorzim nikah, kurse këtu nuk ekziston nikahu. Pra këtu shkruhet zina gjithë jetën derisa të vdesi, ndërsa këtu kemi të bëjmë me martesë të rregullt. Pra letrim tek pjesa më mirë le të themi e rregullës që Zoti e ka sjell, sesa të ndalemi në detaje dhe në shembuj. Po që ndëruar ne e shikojmë tolerancën fetare edhe në histori, pra në historinë islame. Ne shikojmë për shembull që Kurani e ka përcaktuar Jezusin ose Isajin alayhiselam, nënën e tij Mariemën, gjyshin e Jezusit ose kësura Ali Imran ose ajo Tereza që i zbriti. Pra kur një musliman është musliman, ai e pranon edhe Jezusin, ndërkohë që ka një lloj tolerancë edhe për bashkësinë e feve tjera. Ndërkohë, domethënë ato nuk e pranojnë Muhamedit si profet ose Kur'anin si libër të Zotit. Dhe në histori ka ndodhur për shkak siç ka ndodhur në kohën kur çamët u përzun nga vendi tyre ose ajo që ndodhi në Spanj. A është Islami më tolerant në këtë aspekt se sa fete tjera historikisht? Normalisht nëse ne do të shohim, domethënë ajo çfarë ka ndodhur në histori do të shohim pikërisht këtë që ju thatë. Domethënë Islami e pranon domethënë idhtarin e librit në gjirin e vet. E pranon, absolutisht. Si që ishe rasti i Kosovës, kur ato i vrisin dhe në për gjamia. Pra, ideja kush është, dhe më thonë, qëgjërimi i kudës i sherifit, për shemë, i la, dhe më thonë, njerëzit në fejtë dhe në tyre në besimit tyre, qëgjërimi i shamit, i la njerëzit në fejtë dhe në besimit tyre, qëgjërimi i Egyptit, i la njerëzit në fejtë dhe në besimit tyre. Pra, Islamin nuk i ka parë si pikë alergjike, i ka parë si një pikë që të ketë gjithmonë, domethënë raporte dhe të ketë gjithmonë komunikim. Ndërkohë që në krahun tjetër nuk e gjejm faktikisht, domethënë ku le të themi ku ka fe të fortë ose ku ka le të themi ku ka pas shtet fetar. Ku kanë pas shtet fetar teologjik, nuk e gjejm një gjë të tillë, siç ishte rasti i Greqisë, po dhe raste të tjera. Madje ne gjejm për shembull rastin e Spanjës për gjërave shumë interesante, kur hebrejt, domethënë u masakruan edhe hebrejt prej kryqëzatave. Ku e gjetën strehimin? Në perëndrinë osmane. Pra gjithmonë Islami dhe muslimanët ka qenë streh le të themi e tyre, domethënë, ndërkohë që faktikisht domethënë nuk është e njëjta gjë, domethënë, nëse do të flasim për rastin e shqiptarëve, është rast krejt i veçantë, domethënë, shqiptarët domethënë kanë ditë ta ruajnë raportin shumë mirë me njëri tjetrin, nuk ka pas në historinë e shqiptarëve luftë fetare vllavrasëse, nuk ka ndodhur asnjëherë. Domethënë edhe këtu ne kemi drejt krenohemi me diçka që faktikisht ndoshta edhe të tjerët nuk kanë pas siç e kemi pasur ne, domethënë. Edhe kjo është gjë shumë mirë, domun tregoj që le të themi të parë tan kanë qenë njerëz shumë të urtë, shumë të mençur dhe kanë kuptuar thelbin. Dhe normalisht, nëse do të flasim për origjinën e gjës, i bie që merita të takoj shumicës. Sepse shumica është aja cila ka toleruar, le të themi, pakicën. Dhe kështu ka vazhduar kjo punë brez mbas brezi dhe është trashëguar dhe sot e kësaj dite, dhe është detyra jonë, ne tani le të themi si hoxhallar, si teolog, që ta ruajmë këtë traditë, tua ngjizim fëmijëve tanë dhe brezan në vazhdim, se njeriu duhet të jetë tolerant, duhet të ftojë të tjerët në fe dhe në besim, por në fund fare ajo është çështje bindje personale që nuk mund të quhet fe dhe besim nëse njeriu nuk është i bindur se kjo është e vërteta. Atëherë ne duhet të jemi ofrues dhe ftues të vërtetës dhe të dialogojmë, të ulemi, të krijojmë tryezat të përbashkëta debati për të ftuar njerëzit në fen e Zotit dhe jo për të miksuar apo për të nxjerrë një produkt të ri që s'ka ekzistuar në shekuj. Po që ndërruar ne folim pak e shumë pra për tregtin, për ushqimet e atyre dhe për martesën. Po ndërkohë, teksa po lexoj një libër, gjeta aty dhe më shumë.
histori ose veprime që të cilat ne na lejohet për shembull siç ishte vizita e të smurit kur ato janë smur ose marrëdhëniet e mira kur ai është komshi. Kush janë rregullat e tjera të cilat përcaktojnë pra e përcaktojnë pak a shumë të lloj marrëdhënie midis muslimanit dhe muslimanit. Atëherë le të themi të gjitha raportet le të themi ndër njerëzore siç është le të themi ndihma kur ata kanë nevojë për ndihmë, të gjendë shpranë në një rast fatfisie, po edhe ta, domethënë ta urosh kur ai ka le të themi një gëzim familjar apo ti përgjigjesh kur ka ndonjë nevojë, rasti i smundjes, rasti i vdekjes, të gjitha domethënë të gjitha raportet ndër njerëzore, sepse ne jemi njerëz, e përderisa jemi njerëz, jemi të obliguar që ta trajtojmë njeriu si krijesën më të mirë të Zotit dhe krijesën më fisnike të Zotit. Pra, kur ne trajtojmë mirë njeriu, pavarësisht besimit që ai ka, ne faktikisht po respektojmë krijesën e Zotit. Kështu që për këtë arsye unë thash, domethënë, nëse ne kthehemi tek jeta e profetit sallallahu alajhi wasallam, kemi rastin e djaloshit, për shembull, i cili ishte duke dhënë shpirt dhe profeti sallallahu alajhi wasallam e vizitoi në momentin e fundit të jetës dhe u bë sebeb vizita e profetit sallallahu alajhi wasallam që djaloshit pranoi Islamin. Pra, rasti i xhaxhait ti ishte në fund të jetës, ai shkoi për t'i ofruar Islamin. Pra, ne duhet ta shohim çdo moment dhe çdo lloj situate si një moment dhe si një le të themi si një arsye më shumë për t'i ofruar dhe të themi besimin për t'i ofruar Islamin. Pra, jo thjesht, domethënë, jo thjesht një raport kështu, domethënë i ftohtë, po me qëllim dhe me një objektiv brenda të pa reklamuar ndoshta ose të pa thënë se ka një fjalë të bukur në Islam që thotë thirrja në Islam nëpërmjet sjelljes dhe edukatës dhe korrektësisë është më e efektshme sesa thirrja në Islam nëpërmjet fjalës apo nëpërmjet ligjërimeve. U gjendëruar, le të shkëputemi për pak minuta dhe ritakohemi në pjesën e dytë të emisionit tonë. Të ndërruar të shikuesja, kur i takuam sërish, jemi në tematika si të sillemi me një jo musliman, si gjithmonë o gjendëruar, ne e lam paka shumë ke trajtimi i temës marrëdhëniet kontraktuale midis muslimanit dhe jo muslimanit. Pra folim për martesën, folim për ushqimet, folim për disa rregulla të vizitave të bamirësisë ndaj tyre, por ndërkohë në çështjet e biznesit, pra si përcakton Islami në çështje biznesit dhe punës, a ka ndonjë kufizim në këtë rast? Jo, nuk përcakton, pra me kuptimin duhet të ruajmë atë standardin që është korrektësia, që është besnikëria, që është, domethënë, pastërtia. Pra me kuptimin duhet të jemi besnik, duhet të jemi të sinqertë me njëri tjetrin dhe marrveshja duhet të jetë jo diskriminuese. Pra, gjithë secili, domethënë, ushtron atë fenë e tij dhe besimin. Por ne duhet të kemi parasysh faktin që neve nuk më lejohet të bëjmë marrveshje ose kontrata për diçka që për ne është haram, edhe pse për palën tjetër mund të jetë e lejuar. Për shembull, për pije alkolike, për mishderrë, edhe pse pala tjetër këtë e ka të lejuar. Po përderisa kemi një ortakëri, neve si musliman nuk na lejohet. Do të thotë, po jap një detaj le të themi. Pra, e rëndësishme është që ne mos të kalojmë caqet e halalit dhe të haramit. Në momentin që jemi brenda halalit, brenda të lejuarës, absolutisht duhet të jemi korrekt, duhet të jemi sinqert, duhet të jemi të pastër me njëri tjetrin, sepse i dërguari Allahut sallallahu alajhi wasallam tha, kur dy ortak janë besnik, janë sinqert dhe janë të pastër me njëri tjetrin, Zoti i Madh do t'u japi bekim në tregtinë e tyre. Dhe nuk e përcaktoi kur dy ortak musliman apo besimtar, kur dy ortak, pra funksionon për gjithë. E rëndësishme është që ne, domethënë, mos të bëjmë shkelje fetare në marrëdhënien apo në marrveshjen apo në kontratën në fjalë. Kjo është vetëm i kusht është mos të bëjmë haram ose mos të përfshi diçka nga harami. Në momentin që kjo nuk është, atëherë çdo gjë është okay. Ne u përqendruar në pjesën e parë pak a shumë te ehli kitabët ose ke kishte edhe hebrejnë dhe marrëdhënien midis tyre. Po tek ateistët dhe idhujtarët, si duhet veprojë muslimani, si duhet sillet me këto njerëz? Njëta gjë funksionon, domethënë për sa i përket korrektesës, për sa i përket ndihmës, për sa i përket të qenit pranë kur kanë nevojë dhe hall gëzimit kur ata pra urimit kur ata kanë ndonjë gëzim ndihmës absolutisht sepse ne kemi një synim tjetër që është t'i afrojmë njerëzve imazhin e bukur të Islamit, t'i afrojmë njerëzit
tek Zoti i gjithësisë. Për këtë arsye edhe ne tek kjo pjesë nuk bëndem, edhe në marrëdhënie tregtare, e njëjta gjë është. E rëndësishme është që për ne mos jetë haram. Dhe unë mund bëj një, le të themi, marrëdhënie tregtare me një jo besimtar, me një pagan, me një idhujtar. Në momentin që unë kam shkelje në fenë tim dhe në besimin tim, obligohem që në këtë orë të akrit të jemi sinqert, të jemi drejt dhe të jemi pastër. Pra vlen me gjitha, sepse në fund fare ne kemi vën një synim vetes. Adhurimi i Zotit, tu afrojmë Zotit njerëzve në formën më të mirë dhe më të bukur. Atëherë, kjo vlen për i tharët e librit, kjo vlen për paganët, kjo vlen për ateistët, kjo vlen për agnostikët, për gjitha kategoritë e njerëzve. O qëndruar, si do t'i përgjigjesh juve një jo besimtari i cili thot islami fut për çarje kombëtare, ndërkohë që ju pak më parë e përmendët shumë bukur, do më thonë pranimin që islami i bën palëve të tjera, si që janë krishterët, hebrejt, apo qoftë edhe në marrëdhëniet e korrekte që do t'jemi me idhujtarë? Unë do t'i përgjigjesha qysh në originën e themelimit të shtetit shqiptarë. Pra aty kemi hoxhallar dhe dietar, kemi dhe le themi të krishterë. Pra nuk e kanë parë fenë dhe besimin si një moment ndarës, po e kanë parë si një element bashkues për qëllimin e madh që është mbrojtja e vendit, mbrojtja e dheut. Kështu që argumentat dhe faktet tona janë nga më të bukurat, nga më të ndryshmet, nga të dyja palët faktikisht kemi dhe shembuj të bukur dhe të mirë nga palët e tjera, pra që i kanë ngushtuar rëndësi, domethënë unitetit kombëtar, mbrojtjes së dheut dhe gjithë secili pastaj ka mbajtur fenë e tij dhe besimin e tij pa pas përzierje, pa pas le të themi, pa pas ndërhyrje tek feja dhe tek besimi i tjetrit. Kështu që historia e lexuar drejt të përbashkëta midis nesh dhe atyre? Absolutisht, ka pasur le të themi themelimi i kombit etj. Dhe do të ketë, ne për shembull vazhdojmë të kemi aleanca të përbashkëta për sfidat e përbashkëta, siç është familja, siç është martesa, siç domethënë po tentohet tani domethënë të lejohet martesa brenda të njëjtës gjini, siç është dëshira besimi fetar në shkolla. Dëshira e futjes domethënë të besimit religjioz në edukatës religjioze në kurrikulën arsimore. Pra ka shumë gjëra që ne duhet bashkëpunojmë dhe duhet avem dorën, si më thënë, mbi dorën njëri tjetrit, të japim besën njëri tjetrit, duke kujtuar dhe atë historinë e Bejatul Fudul, ose Helful Fudul, që pejgamberi sa se bëri beslidhje me idhujtarët për akte fisnike, e jo më ne, dhe më thënë që duhet avem dorën, mbi dorën në gjdo kujt, që synon të mbroj atë dheun, që synon të mbroj familjen, që synon të mbroj jetën, dhe që synon të mbroj çdo gjë që është virtyt dhe moral. Hoxhë nderuar, por ndërkohë kur besimtarët janë pakicë, pra nuk janë shumicë siç jemi ne në Shqipëri që besimtarë muslimanë janë shumicë, ato janë pakicë dhe jetojnë në një vend, po e quaj unë laik ose një vend të cilën nuk është jo musliman. Si do të cilin tonë ndaj rregullave që përcakton ky vend, ndaj kontratave, nga mënyrën ndonjërzore që kanë këto, ka një përcaktim veçanë në këtë rast? Origjina dhe përgjigja bazike është që është ti përmbahesh me drejtësi ose ti jesh korrekt. Pra ne duhet të jemi korrekt, duhet të japim shembullin e mirë. Përveç se nëse ka diçka që bie ndesh me Islamin, pra le të themi diçka që bën të lejuarën të ndaluar apo të ndaluarën të lejuar. Në këtë rast është përjashtim. Por në origjin, ne duhet të jemi, si më thënë, shembull i mirë, duhet të jemi korrekt dhe duhet të japim imazh e mirë. Për shembull, shoh për shembull se si në Evropë për shembull, të jap shembullin e Gjermanisë. Numri i xhamive në Gjermani është më i madh se numri i xhamive në Ballkan. Pra, statistika e fundit 2900 xhamia afërsisht ka Gjermania. Ndërkohë që gjithë Ballkani nuk e ka këtë numër xhamiash. Vetëm numri i xhamiave shqiptare në Zvicër është 86, e kam lënë unë para një viti apo para dy vitesh. Domethënë, nëse muslimanët japin një shembull të mirë, japin një shembull korrekt, janë domethënë ashtu siç duhet, domethënë brenda normave, brenda ligjeve, absolutisht domethënë do të jenë le të themi një ambasador i Islamit kudo që të jetojnë. Për shumë kemi një rast, për shembull, bashkia e Palermos, ose komuna e Palermos, çon haber pra në komunitetin musliman shqiptar për të bërë një xhami
në Palermo, sepse duan atë modelin shqiptar të mënyrës si menaxhohet feja etj. Pra, ne kemi lënë një shembull të mirë, mund të lejmë shembull të mirë, mund të japim alternativat më të mira. Pra, le të themi, pra, kjo minorancë ose ky numër i pakët mund të jetë me sjelljen e vet dhe me edukatën e vet një arsye më shumë për, pra, mos të jemi thjesht emigrant hallesh dhe nevojash për përmirësim për një jetë më të mirë, po të jemi emigrant edhe, si më thënë, ftues në fenë e Zotit dhe këtë, dhe më thënë, shqyqyrë Zotit, dhe më thënë, shqiptarët e kanë bërë shumë mirë, por edhe të tjerët, po flasë nga që vizitojmë shqiptarët dhe rrim afër shqiptarëve, pra kanë dhënë një shembull shumë të mirë, si që ishte rasti i fundit që unë isha në Zvicër në valisë, dhe më thënë, e kështu me radhë. Pra, kemi shembuj shumë të mirë dhe muslimani për të mos dalë nga pyetje, pra duhet të jetë korrekt. Duhet të jetë korrekt, duhet të ri korrekt gjërave, sepse ne besojmë se përveç arsyes për një jetë të mirë, misioni ynë është përtej kësaj. O që nduar për të përmbyllur me pyetjen e fundit, ale, pse Islami e ndalon cënimin fizik të një jo muslimani? Pra, sepse jeta është dhuratë e Zotit dhe s'ka të drejtë askush të ndërhyjë në jetën e tjetrit. Sepse në herë thonë që jo musliman lejohet vrasin jo muslimanët, pra ka një lloj keq interpretimi këtu. Këto janë, le të themi, këto janë abuzime, këto janë, domethënë, fjalë të cilat nuk i mëson as Zoti as i dërguari i tij. Pra ne sallallahu alajhi wasallam, ne dham shembullin se si ka jetuar pejgamberi sallallahu, si kanë jetuar njerëzit, si ka ofruar Islami Islamin për njerëzit dhe asnjëherë nuk ka qenë ndër alternativat, do të thonë prekja dhuna, prekja fizike apo dhuna apo jeta e dikujt, absolutisht. Dhe shembulli më i bukur për këtë është Kosova. Pra, në Kosovë ka dhe pakica serbe të cilat jetojnë, ne nuk i dëmtojmë ato, ndërkohë që ato përpiqen për të na dëmtuar neve, edhe pse ne jemi shumicë shqiptare dhe muslimane. Ku ka shqiptar, thonë një fjalë urt, ka dhe musliman, dhe ku ka musliman, ka dhe shqiptar. Elhamdulillah, pra Zoti ka dashur që ne të jemi të tillë. Zoti ta shpëlbojë të nderuar. Amin. Të nderuar të shikues, ky ishte emisioni për sot. Ritakojmë në emisionin e ardhshëm. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.